Nuk është 6 qershori i 1944-ës, por 3 prilli 2025-ës, por kjo ditë është definitivisht dita D e edicionit të sivjetmë të Pro Credit Superligës, ditë vendimtare, dhe atë çfarë dite se përballje direkte të skuadrave të katërshës së madhe historike midis vete në betejë për dy top pozitat. Sigal Prishtina, Bashkimi, këtu, tash, në këtë palestër dhe njëkohësisht në Karagaç, Peja e pret Trepçën. Sonte pesha startuese e Prishtinës, Tarant Clark, kapiteni Rugova, Mahal Bashiqi dhe Janjeva, po e ngjashme sikurse ajo pesha startuese e trajnerit Murat Bilge, ndërsa Bashkimi do të startojë me Smithin, Williamsin, Bunjakun, Kopsin dhe Lejson Zeqirin e rikthyer në skuadër, pas asaj finale fenomenale në Qipro, aspak të lehtë. Mahal Bashiqi lufton atje me Kopsin dhe topi i parë shkon për Bashkimin, atje megjithatë e kontrollon Mahal Bashiqi, depërton për në mundësi atje, i tretë nga loja i pasuksesshëm, Riki Tarant, bukur nga koshi në kosh, depërton, realizon Peja për të përforcuar edhe definitivisht pozitën e katër, opa, dhe atje Williams i cili lansoi dhe qëlloi treshën, të një gjatësie janë, opa, dhe ja tani me dy treshit, për më pak se 4 minuta lojë, Mahal Bashiqi, ja, tani edhe Mahal Bashiqi shfrytëzon ngarkimin e shpejtë të Eric Kopsit. Bukur Smith, slalom bon, deri në fund shkon dhe realizon. Duelit Sigal Prishtina Bashkimi, Shoshaj është inkuadruar në lojë për herë të parë në Dhelpnak. Green atë tentoi nga prapa, mirë, po e lanë të vetmuar atje. 33 sekonda deri në fund. Martin Morina, bukur me lëvizje mashtruese atje, e tërhoqi prapa Mahal Bashiqin, lansoi Euroleague. Para 3 viteve ishte anëtar i Monakos në Euroleague. Ndërsa Smith 5 pare nuk jep kush është anëtari i Euroligës. Depërton Davis, bukur atje edhe një herë Jordan Davis pranë vis Bashkimit. Gabon atje Altin Morina në thellësi për opala. Edhe i hup me Valon Bunjakun. Mahal Bashiq, lëvizje mashtruese e tij, dyfishohet nga ana e kundërt të tabelës me përvojën e tij, mati pikë të tij, tri tentimet e tij nga loja këtë të cakun e natën Bunjaku për Max Smithin edhe 5 sekonda i vetmuar nga pozita prej cilës ai di të realizon dhe e bën këtë. Distancën e krijuar nga Mahal Bashiqi është i pasakt. Sa mirë, aj, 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 Dante Clark, krejt i bëri mirë në fund, e knaqi krejt, kurse në anën tjetër, pa kompliku fare atje, Lejson Zeqiri, pa shku me ngulite në mënyrë atraktive, e dërgon topin thjesht, ja se si bëhet i thot atje, faulli Janjevës, ka sulm të organizuar mirë Tarant për Clarkun, mirë po disi e përbirojnë atje dhe gëzohet atje Mahal Bashiqi, 35 me 36, sa bukur atje për mrekulli pandalshëm. Pika e tij e 7 për 35 me 38. Janjeva me tentim për 3 pikë dhe barazon rezultatin në 38 me 38. Dhe kjo është treshja Clarkun. Hapet atje me njerë pas bllokut Janjeva dhe treshja e dytë rresht e Muhamed Ali Janjevës, 6 pikë eksprese të tij, dum dum Janjeva, edhe një herë Clark ja pason, nuk shënon, Lek Andreaj për Gjoshën Zakorin, i cili për mrekulli asiston Smith për Lejson Zeqirin me të parën atje, lanson, bombardon dhe rezultati në 46 me 43 e afron. Zakorin dhe Mahal Bashiqin, mbrojtje e mirë e Zeqirit, a e pa se si shkoi Lejsoni atje, e ndihmoi dhe u kthy mrapa, mirë po punën e për 30 sekonda, dum dum Janjeva, o sa bukur Green për Kopsin i cili e sheh Smithin, e natyrisht. Prej aeroplanit u pa se edhe Kops, bukur, Altini e pa Smithin, topi shpejt lëviz, tentim për 3 pikë, Wendell Green. Green bukur, depërton deri në fund, vetëm 2 pikë epërsi të Prishtinës, u bukur atje mirë, po fantastik sonte është Lejson Zeqiri. E përmirëson anën tjetër, Kopsi 57. 11 sonte që barazohet rezultati. O, çfarë fluturimi kozmik basketbolistik i Erik Kopsit. Një diagonale Erik Air Kops. Sylejmani, kemi tre bombardues për 3 pikë. Davis depërton për mrekulli, bën slalom dhe në fund shënon. Wendell Green për mrekulli. Opala, e çojmë pazar për speca. Green është efikasi në parket me 20 pikë. Oh, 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 tërr total nga Eric Copes. Tenton dhe realizon edhe pse pati atje shikoni se Karagash rezultati është 72 me 62 ndërsa ka mbetur edhe 3 minuta lojë. Tentimi i Jan Jevës dhe me të parën atje. Lanson qëllon treshën e tij të tretë pika e 11 lojtari i katë. Green tenton, uf, sa bukur lëvizje mashtruese shpejt lëviz topi. Williams pati kohë atje të ndreqet, ta pin një kafe, ta han një sandwich. Klaj, Klaj, shkëputet, Lanson. 5 pikë epërsi, Janjeva, bukur atje në asistim të Lekë Andrea. Williamsit, telashe për trajnerin Jankovic tani. Ufa, sa bukur e mashtroi atje e dërgoi në publik Lekë Andreajn Eric Copes, hopala dhe shënon për 74 me 79. Fis Altin Morina, s'pati çka me bo tjetër. Ishte gjuajtje në sekundën e fund, Mahal Bashiqi për mrekulli. Aj, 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 çka huq atje Lekë Andreaj, mirë po e përmirëson Green dhe Davis, dueli 2-11-sheve. Green dhe Davis, Green për mrekulli e mashtron edhe një herë në pazar e çon Dhe treshën e realizon. Aj, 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 çka i bëri atje? 27 pikë të Wendell Greenit, i hatashëm eksplodoi në thellësi, asistoi e Eric Copes shënoi. I hatashëm Wendell Green. Max Smith realizon, pra do të shkojnë me sistem mërkurë shtune dhe e të diele. Dhe ndeshja përmbyllet me rezultat 80 me 88.